Hi, Mr. Zoti. I am American. Yeah, America. Unë jam Amerikan të deshja të di pas sa vjetësh ne Amerikanët, Mr. Zoti. Do të kemi një president ashtu si që duhet, Mr. Zoti. Amerikan. Yes, yes, Mr. Zoti, Amerikan. Amerikan. Amerikan? Për 7 vjetë. 9 vjet afërsisht do keni presidentin e duhur, tamam. Edhe 7 vjet të tjera, Mr. Zoti, jo Mr. Zoti. Bago mirë, ç'a bodi? O, për zotë, si jeni, për zotë, zotë. O, udrë. O, jam shqiptar, zotë, zotë. Shqiptar. Kërkoj aty, aty, zotë, zotë, aty duhet jetë. Shqiptar? Opa, shqiptar. Edhe, çfarë kërkoje ti mirë? Desha të di, zoti, zoti, kur doja rrim standartet zgjedhore ne, zoti, zoti? Standartet zgjedhore? Po, pra, standartet.